Sulmi fizik mbi personat me status zyrtar paraqet një dukuri në rritje, se është kështu flasin raportet e organeve të rendit. Brenda 9 mujorit të kaluar të vitit, denoncimet të tilla ka pasur në 9 raste, 2 nga ato kanë ndodhur në qytetin e Gostivarit. Ndërka gjatë vitit të kaluar në vendbanimet që mbulon sektori i punëve të brendshme në Tetov, janë regjistruar 15 raste të sulmeve fizike ndaj personave me status zyrtar, po ashtu 2 nga ata në qytetin e Gostivarit. Nga sektori i punëve të brendshme në Tetov njoftuan se brenda 9 mujorit të kaluar të vitit, denoncimet të sulmeve ndaj personave zyrtar ka pasur në 9 raste dhe 2 nga ato kanë ndodhur në qytetin e Gostivarit. Duke dhënë hollësi mbi rastet e sulmeve fizike mbi personat e autorizuar zyrtar, nga sektori i punëve të brendshme në Tetov thonë se 5 raste janë shkaktuar nga individ të caktuar, në 4 raste pjesëmarrës kanë qenë grupe qytetarësh. Nga atje njoftojnë se 8 raste janë regjistruar në mjedise urbane dhe 1 rast në zonat rurale. 4 nga rastet e apostrofuara kanë ndodhur në rrugë, 1 në objekt hotelier dhe 1 në mjedise të tjera. Rastet e këtilla kanë ndodhur kryesisht tek organet e rendit në aksione për vendosjen e rendit dhe qetësisë publike ose gjatë kontrolleve në komunikacion. Në 8 nga këto raste, sulmuesit kanë përdorur vetëm dhunën fizike, ndërsa 1 rast është përdorur edhe pajisje e fortë. Të gjithë sulmuesit kanë qenë mbi moshën 18 vjeçare, kurse ndaj 16 personave të përfshirë në sulme fizike ndaj zyrtarëve, 2 nga të cilët nga Gostivari u janë ngritur kallëzime penale. Krahas sulmeve fizike ndaj zyrtarëve gjatë periudhës së kaluar të vitit janë regjistruar edhe 12 raste të sulmeve verbale ndaj personave zyrtar. 2 nga këto raste janë shfaqur në Gostivar, edhe ndaj tyre janë iniciuar fletparaqitje përkatëse nga ana e institucioneve kompetente. Kur thuhet se sulmi fizik mbi personat me status zyrtar paraqet një dukuri në rritje, dëshmohet nga fakti se gjatë vitit të kaluar në vendbanimet që mbulon sektori i punëve të brendshme në Tetov janë regjistruar vetëm 15 raste të sulmeve fizike ndaj personave zyrtar.